Pratë kanë thonë, dhe më thonë ulemat, kur shasim ulemat hadithit për tjerën tyre, thotë mjafton fakti se ata çdo që kanë përmend emrin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ka thonë sallallahu alaihi wasallam. Është për veçorive që se kanë ulemat e fikut për shembull. Ata ma pak përmend argumente fetare, ma shumë rregullave. A dietore hadithit e ka pa tjetër, nëse gjëra kanë përmend hadithe. Kjo është, e unë, alhamdulillah Allah, e kam mësu vetë që s'mundet me më kalu mua me përmend emrin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pa thonë sallallahu alaihi wasallam. Edhe insistoj në të, domethënë, edhe insistoj që mos të mprishet ai rregull. Bile edhe kur shkruaj shpesh në Facebook se tash me iPhone është vështirë, edhe domethënë me shkruaj, është shumë komod, nuk jeni, kështu tastatura e madhe. Nuk lejoj me shkruaj teksti me s a v s për shembull, asnjëherë, përveç të plot sallallahu alaihi wasallam. Edhe shpesh kur e bëja të bisedën me nefsin të dhe me rinë, aj, më sa shkuj se e thajmë, mjafton, të jo, ka me shkuj se qëndë është të më të zëpun, kur t'je më zërave. Edhe, alhamdulillah, Allah, të nuk më ka ika asë njerë, dhe më dhëmë, përmendja e me të Muhammedi, sa Allah, sëmë pa dërku salavat e bitë. Ka pas në debat të ashme në vetë, në grupë në bryllë në Facebook, për lidhë në thamë, shkru më shkutesa, thamë më shkru plukë. Është debat i vjetër, aj, po, dhe të mendimi ma i sakë të ulemat të dita se nuk banë me shkutesa. Ja, unë kam të rëgun këtë shumë harat në për dersën, ose e shkun të plot, ose hisë e shkun. Se ka libat hadithit vjetra që s'kan hish sallallahu alaihi wasallam. Dhe kanë debatu ulemat e hadithit këtë qështë, kanë unë pse, ka unë sepse alimi e ka thonë vetë vete. Dhe ka qenë puna e shkrimit, dhe mund, e ndëgjën dhe shkrun, diktiv. E si së të mërin kohë ati me shkrujt edhe salavatin, atër e kalon bosh edhe ka kaluar. Dhe ka thonë vetë vete, po se ka shkru. Që që ti masmiti është me thotë Muhammedi, dhe thotë edhe thotë sallallahu alaihi wasallam, pa e shkru që sa me shkrujt me se afëse. E se për shumë njëri laik, ku të rezonë atë nuk rezonë sallallahu alaihi wasallam, rezonë se afëse. Edhe së është doa, së është përgjohë, dhe së është salava. Edhe pëse ti e shkun fus në dhe më thonë sa vësë është kurtese sallallahu alaihi wasallam, që dhe më thonë paqa dhe përshemë në autër lutje që përshemë. Edhe në dytën drejtën përsëri nuk. E kjo është, ta është e kishmi problem në me këtë këtë lishtë e Muhammed e Islam, kërë e përkëtim gjermanisht. E ta është në gjithë kënë në kam përmes sallallahu alaihi wasallam. E kërë e përkëtim gjermanisht, ta i ka shumë shpesh. E atë është në dilema me përsërit vazhdimisht, a mos me përsërit, a me hjek, a me thonë përkëthimi, në dhe që ka me bo. Se për shumë mund miro ndoli jo muslimonit, jo mund miro, për zakonisht ka miro jo muslimonit. E ta është me rezu, edhe pse ku isha në emision në Pogradec, si marë shumë mirë, a i udhejci ishte ortodox, ta ku ishte puna e filmit, ta si duhet temi dhe për Muhammed, pa shpoqa të bekimit, dhe si që bëshë. Edhe më kalon për shtyve që gjithë që ka përmen emrin Muhammed Asem, ka thonë paqa dhe bekimit, si që është në bëtëre. Nuk i ka te kalu, du më thonë pa e përmen. E da shko një ortodox, e shpej një respekt vetë në mëllon, që ka metit për muslimana. A kretë borë se përshamë, dhe së më thonë Alehi Salam, përshamë? Nuk mi afton. Alehi Salatu vë Salam, dhe shme thonë. Se pa salavat, selami nuk mi afton. Se Allah në kura nuk urdon me që selam, po salavat. Ja u ledhina me nusallu Alehi vë Salimu të Eslimu. E që qëtë nëse donë me edhe që është në vërzion, të thonë Alehi Salatu vë Salam. Me që Alehi Salam nuk mi afton, nuk ke dërgu salavat, ke dërgu vetëm selam për jam e të thonë. E është, dhe më thonë, e paket, nuk është të mi afton shumë. Ka khilaf të ulemat, disa ulemat dhe njështë, pa marë për atësyshtë. Së ordërimin të mirë është obligim, po heshtë. Po më nëjë nëse thunë heshtë i të në fërë. Ka dyko shpire, në thë që nëse thunë vete nuk është komunikim me tjetë, në thë? Që në mendim e zgjë dhe, të thonë. Nuk ka gjithë kështë, në? Nuk ka gjithë hyrë, besa, po? Po, gjithë hyrë. Po, gjithë hyrë. Më ndaj, mendimin se heshtë, të më thonë. Pa më pa më jafton, a duhet njërë me thonë për shambull, edhe ishtë vetëm me heshtë, edhe për shambull me thonë? Jo, jo, nëse e merë mendimin që heshtë, këtë rrasë. Për që si dhonë? Nëse mendimin që dhonë vetë, nuk është komunikim me tjetër, e thonë që dhalë që për me dhe të jemi Muhammed, se është që ka dhërë kadrë i për shambull, ahim Allah tala, thonë është e mendimin e dy, që e almonë edhe ke mendimin e parë, dhe. Jo, këtu nuk është borç, po kjo është edukat komunikimin me Allahun dhe Gjellar.
Se këtu të Allahu subhanahu wa taala nuk kemi urdhën për të lavdruar, se fundi mund është i vetë lavdruar ai edhe. Atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që në Islam interesant është obligimet tona ndaj pejgamberit alaihi wasallam kanë domethën pesh edhe kanë argumente fetare më shumë se sa obligimet e Allahut konkretisht ndaj tij, kuptimin e madhërimit madhërimit me fjalët aty apo. Pse Allahu është i vetë falendërimi, i vetë lavdërim, s'ka nevojë domethën ja. Ama Muhammed e se më kështë ashtu, aje është njeri që nëse nuk e lavdrim na, aje në mbetë ato, edhe pse emi ti është Muhammed i lavdruar e kështu me lavdru, për sëri Allah ka insistu në shumë argumente fetare që me respektu me lavdruar dhe me ndimu ata, dhe normalisht denimet për taljemet e ose për qeshtit ti janë ma rigorosë se për Allahu më gjera. Ndhe, sharia Allahut është kufër, po ka mundësi pendim, por nuk ka denim me vdekje për të e kështu. Ma sharje Muhammed e Sam ka dini me vdekje, dhe shpendot, dhe shpendot. Pse ka në dhe mos e ka në Allahu është i maf, mund në ta falë hakin e vetë. Ama s'ta falë hakin e pejgamberit a.s. Se aj vetë s'mundët me e mbrojt hakin e vetë pejgamberit e Sam, pe e mbrojt Allahu. Allah e mbrojt vetë vetën vetë, s'ka nevoj për kërkan, e ke qërë. E këtu ka është interesant, e pra ka në e urdën vetar që të këtë thutë Allahu dhe gjelar, të është kështu e sa ashtu edhe. Sikur se ka për pejgamberit e Allahu, zëm që Dhe kështë salavatë i mbetë.